Rezultati 22 tetorit bëri që në shumicën e komunave të ketë balotazh. Partitë politike të cilat do të garojnë në raundin e dytë me 19 nëntor, tashmë kanë nisur të lidhin koalicione me partitë e tjera politike. Së fundmi është realizuar koalicioni mes Vetëvendosjes dhe AKR-s në komunën e Prishtinës. Ndërkohë në Gjakovë 3 kanë vendosur që ta përkrojnë Mimoza Kusari Lilen, përfshirë këtu edhe Vetëvendosjen, që është subjekti i tretë në këtë komunë. Drejtori i organizatës QOU, Arton Demhasaj, deklaron për Tribuna Channel se koalicionet mund të ndikojnë tek një pjesë e elektoratit të tyre, si shkak i premtimeve të dhëna ndaj tyre. Po në përgjithësi mundet të pas ndikime, edhe sidomos mundet të pas ndikime tek ato rezultatet në disa komuna që janë shumë lehtë për me mbri 50%, që i vijnë vetëm një ndihmëse vogël e një partie të vogël, edhe me kalu 50% edhe me i fituesit. Kurse analisti politik Hakia Bazi mendon se kemi dy lloje të elektoratit, ata të cilët janë të dëgjueshëm dhe partizan ndaj partisë së tyre, dhe ata që vërtet e duan ndryshimin. Abazi po ashtu deklaron se logjika qeverisë, e cila është në nivelin qendror, do ta determinojë edhe atë në nivelin lokal në për disa komuna. Rasti i Prishtinës është rasti unik, por njëjtën kohë tregon se vetëvendosja është detyruar që të lutet në një formë AKR-s që merë 10%, të cilin kandidati i AKR-s ka marrë gjatë raundit parë, dhe kjo domosdoshmërisht kemë sjellë deri te një kompromis që besoj kandidati i AKR-s duhet të jetë nën kryetar i kryeqytetit dhe një, themi paraprakisht, një blokadë për atë se çfarë mund të quhet politikë e sociale dhe zhvillimit në kryeqytet. Profesori universitar Mohamed Kelmendi thotë se partitë politike do të mundohen të bëjnë presion tek elektorati i tyre për të ndikuar në rezultat. Në qovë që kemi një numër, një vistër të kandidatëve të cilët dalin në rundin e parë, dhe asnjëri nuk i fiton 50+1%. Dhe të thotë fakti i tillë që si fiton asnjëri 50+1%, duhet të shkohet në rundin e dytë. E keq që është në rundin e dytë, se pasaj vjen dhe të krimi koalicione për çka bet pyetjen ju, dhe tani kandidati i cili është 10-15% nën kandidatin e parë për shkak të koalicioneve dhe interesave grupore klaniste mund të deli pari. Kjo është e keqja. Megjithkëtë, disa prej kandidatëve janë deklaruar se do të garojnë të vetëm edhe për të dytën herë. I tillë është Lutfi Azire në Gjilan, i cili ka thënë se nuk do të bëj pazare me asnjë subjekt politik. Aja plasaritja 2007-s edhe vota ndëshkuese e 2000